O Zoti im, më frymëzo që të të falenderoj për begatitë, dhuntitë që m'i ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj punë të mira me të cilat ti do të jesh i kënaqur. Më dhuro pasardhës të mirë, tek ty kthehemi i penduar dhe ty të dorëzohem. O Zot, të lutemi me lutjen, O Zoti ynë, falna neve dhe vëllezërit tanë të cilët kanë besu para nesh. Dhe mos lejo që në zemrat tona të ketë asnjë të keqe ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, Ti je vërtet i butë dhe mëshirëplotë. Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë. Na jep të mira në botën tjetër dhe na ruaj nga dënimi i zjarmit xhehnemit. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj gabimet dhe bëna që të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, përsose dritën tonë dhe falna ne. Ti je i fuqishëm për çdo gjë.